Mos e shisni thefin për biskota se nuk do ta blini as me flori. Ky është titulli një shkrimi të publicistit Prail Milani për thefin turistik. Si stërnipi thefit, ndjen keqardhje teksa sipas tij, thefianët po shesin fshehta strojet e tyre tek të pasurit. Publikisht edhe sot nuk dalin me thënë se kam shit gjapo, un kam informacione plota se janë shit disa trojën thef, se vazhdojnë shitën fshehtas. Banorët e thefit të regjistruar me hipotekë mund të kenë vetëm tokën ar. Nërsa livallet, agrajat, pyjet janë të pa hipotekuara, nesër mund dali njëri i fuqishëm, në përmes hipotekës i kalën pronzin e vetë edhe tjetërsohën. Ka njërës ashtë fuqishëm Shqipëri sa mund të blejnë komplet thethim, por thethi posërujt ashtu si aqë e hum vlerë dhe veta. Grabiqar të rafinuar të paraz dhe pushtetit e krokodil që depërtojnë për të shyër gjithshka i quan publicisti Milani, ata që po blejnë fshehta stokat në theth, da i si pasti nuk mund të blej kushdo, sepse thethi është park kombëtar. Duke që janë zashtë park kombëtar, aty nuk mund të ndërdoj kushdo, nuk mund të ndërdojt si masjefit, nuk mund të blej dhe të shes kushdo. Truhet nga disa zonat tjera të turistike se janë dënur, biznesmen, politikan, kanë basë për nëzdojzime pare të pista. Ekonomia e dobe dhe banorve të thethit mund tjetë një arsye të regon Milani, por si pas ti, edhe kanuni thot se toka e babës nuk shitet për buk. Si pas publicistit, thethi është i rezikuar nga të pasurit që i quan peshka qenë të paras. Ka qenë një regull kanunor që toka e babës nuk ka shit për buk. Për buk ke pak njërë si vujnë, nësha janë kushte jetë mira, nuk shitet toka me qmim që sharak, si që kam thënë ati për çokolata se biskota, që nëses mund të blesh me flori. Ta afrojnë shumë që për t'joshin për momentin, por ata nuk ja din vlerën këtyre pasurive, i shesin, edhe tjetërsohët tu si ka njës, thethi, ashtë shumë i rizikuar nga këta peshkaqent e blerjes pronave. E para njës se mund të rizikojnë nëser, thethi. Edhe mënyra si po ndërtohet me lamarina e ternit, po ja humb identitetin thethit. Nuk është fjala tek sasi e ndërtimit që mund të bëhen pa leje, një pjesë ndërtimesh janë duke u bërë me eternit, mulesat e çativet me lamarinë të kuqe e dëmton imazhin e këtyre objekteve. Tradita e ndërtimit në thes ka qenë mulesat e çative kanë qenë me dhras fishet. Nëse familjarët sot që kryen ndërtimet nuk janë gjendje që t'i vëjnë me dhras ashtu me kushtueshme, duhet subvencionohen nga shteti, thethi, për nësh hum karakterin e vetë autentik që ka trashëguar në shekuj. Pritet që shtrohet edhe asfalti që për publicistin Milani është pozitive, por nga ana tjetër duhen masa për të shmangur ndotjen siç ka nisur gradualisht. Me ardhen e rrugës automobilistike shtohet edhe problematika sepse do të rritet shumë fluksi edhe del edhe problemi i mbetjeve të cilat qysh to vitin e kaluar ka filluar me pas probleme që mos ndodhin si në zonat e tjera ku ndotja është jashtëzakonisht e tmerrshme. Thethi duhet të mbes theth, thot publicisti Milani në mbyllje të shkrimit të tij, teksa shton se ju thethian nuk duhet të flirtoni fshehtas me vipat e trafiqeve dhe të politikës në dëm të tjetërsimit të pasurive tuaja. Nëse e doni veten dhe thethin, as nipave të bijave tuaj, as mos u shisni, as mos u bëni hise në theth, përfundon Milani.